Bashkiaklosit në bashkëpunim me ata të Bulqizës kanë krijuar një vend të pozitiv të përbashkët për trajtimin e mbeturinave të konsumit të përditshëm. Këto njësi vendore kanë përcaktuar një pikë depozitimi mbi fshatin Plani Bardh, pak metra larg rrugës Qafbuali Martanesh. Të kontaktuar nga Mat Televizion, drejtues të dy bashkive thanë se kjo pikë e grumbullimit dhe e trajtimit të mbeteve të konsumit të përditshëm është një bashkëpunim që sapo ka nisur. Për këtë këshillat bashkiak kanë marrë vendim edhe se në vazhdimsi mbeturinat do të mbulohen për të mos ndotur mjedisin porrreth. Dikur bashkia Klosi depoziton të në burel mbeturinat e më pas në qafën e Buallit, por tashmë do të ketë një pikë të sajën të përcaktuar me vendim të këshillit bashkiak, ku do të hedhë çdo ditë mbeturinat që grumbullon nga qyteti apo fshatrat ku ofrohet ky shërbim. Një ndër kërkesat e vazhdueshme të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit është pikërisht menaxhimi mbeteve urbane dhe zvoglimi ndotjes së territorit, që ndikon jo vetëm në shëndetin e qytetarëve, por ka një impakt negativ edhe në sektorin e turizmit.